Sandwich si për ditë. Gjdo ditë të punës, duke që ushqehet njëjtë. Kryeministri Kosovës Abdulla Hoti ditëve të fundit është përfolur për ushqimin që konsumon, respektivisht sendviçet me bukë të zezë. Shefi qeverisë duke që drekën e merë me vete nga shtëpia gjdo ditë. Këtë ka zbuluar ZVN si ti driton Selmanaj. E më të dalë kjo informacion ka njësur edhe kreativitetin nga përdoruasit e rjetëve sociale për drekën e kryeministrit. Në faqet të ndryshme në Facebook u ironizua me sendviçet e të parit e ekzekutivit. Humori tillë për kryeministrin u bë edhe nga fytyra publike të vendit. E një gjest që ra në qendër të vëmendjes ishte udhëtimi me autobus për në Tiran, atje ku ndodhi takimi dy qeverive shqiptare. Krejt këto veprime të kryeministrit, ekspertët e marrëdhënieve me publikun nuk po i shohin të duhura. Madje sipas tyre, këto nuk i ndihmojnë atij në paraqitjen para qytetarëve. Shumë më e thjeshtë dhe shumë më e bukur do ishte prezantu publikisht në qoftë se kjo pjesa e marrjes së ushqimit nga kryeministri i vendit do të ishte diçka spontane ose do ishte paraqitur nga ndonjë aktivist i LDK-s apo nga një individ i jashtëm, se nga një person me autoritet edhe me influencë nga vetë LDK-ja. Si pasaj, kryeministrit i duhet ende punë në këtë aspekt. Në qovë se ka që do të ishte një kombinim ose një koordinim më i sakt nga ekipa e këshiltarve dhe personave që merën drejt për drejt me fushën e relacionin me publikun, do më thonë të gjitha këto ngjarjet e fundit që i kam promovu do të ishen më të sakta edhe do ishen më originale. Do më thonë, krejt që kam promovu së fundme, mund do më thonë se e kanë dëmtu më shumë imazhin se sa që kanë kriju diçka pozitive. Por edhe pse nuk ishtë frytëzon lokalet në krye qytet për të ngrën drek, por e merë me veti, kryeministri nuk duke t'i ketë punët keq me para. Në deklarimin e tij të pasurisë në Agjencinë kundër korrupsion figuron që kryeministri ka hiq më pak se 3 banesa në vlerë prej 233.000 eurove. Po ashtu shefi qeverisë bashkë me gruan e dy fëmijët ka kursime në vlerë prej 7.000 eurove e një kredi rreth 20.000 euro. Paga e tij sillet rreth shumës prej 1.500 eurove.